trepqes në përgjithësi. Fillimisht trepqa mendoj që ka një super skuadër, skuadra më e mirë organizuar në ligë ende mbetet. Tek pjesa e Champions League mendoj që kanë bërë punë fantastike, sidomos fitoria e parë që ndodhi, rikthimi ka qenë tepër e mirë. Pastaj u ndeshëm me një skuadër shumë më të fortë, niveli shumë më të madh se ta. Aty nuk ju ka mungu shumë Driloni, edhe pse ju mungon, mirë po ata shfaqen lojtë mirë, mirë po mungesa shijet e Drilonit të përvoja në Superligën e Kosovës. Aty ku ai merë vendimet e duhura në kohën e duhur. Kështu që dy humbjet me Driloni nuk kishin ndodh, definitivisht jo, për kundër që Trepqa tani është në një fazë që është jashtë formës për shkak të angazhimeve shumë të mëdha në një periudhë shumë të shkurtër. Megjithatë besoj që Trepqa do të kthehet edhe më e fuqishme se sa. Okej, përveç Drilonit, a mendon se Trepqës po i mungon edhe një qendër si Çimanga për shembull në këtë moment? Sa i përket Ligës të Kosovës, jo. Po mendoj dy qendrat edhe Kapiti mbulojnë shumë mirë atë pozitë. Trepqës po i mungon organizatori i cili po shihet që po luni lëndum me dorën e djathtë, që është u shkaktu gjatë Champions League. Në anën tjetër nuk e di, Larry Thomas nuk është... Edha i është i lënduar. Edha i është i lëndum, kështu që edhe të pjesa playmakerit të shofë që qalojnë shumë, playmakerit Trepqës që bebon krejt punën dheri në finalizim, nuk po mundet me finalizu, kështu që kur playmakerit ka thjesht pengesa, është vështirë të skuadra të funksionoj si të nësi. Të flasim pak e...